Zona dhe e migrantëve përveç se ka shtuar fluksin e pushuesve, ka vështirësuar situatën e trafikut në mjaft qytete të vendit. Mungesa e sinjalistikës, orientimet e gabuara, problemet me vend parkimet dhe terreni i panjohur, janë disa nga problemet që hasin jo vetëm drejtuesit e mjeteve në qytetin e Lushnjës, por dhe vetë efektivët e policisë rrugore. Ka shumë trafik, tani që kemi ardhur edhe ne emigrantët. Gabim me shihim me të gjitha. Si mi mësuar me shenjat akoma? Në Lushnjë është shumë e vështirë për të gjendur vendet e parkimit. Ne këtu bëm 2 orë derisa gjetëm një parkim edhe mbas nesh, pastaj çfarë kishim bllokuar dhe makinën dhe nuk e nxjeshim dot. Ne jemi përqendruar kryesisht tek problemi i parkimeve të gabuara. Mjafton një makinë të ndalojë në kryqëzim, krijon një kaos të jashtëzakonshëm. Që do në çfarë kohë ta zbukosh. Nga ana tjetër, policia bashkiake ka nisur aplikimin e gjobave për parkimet e gabuara në rrugët kryesore dhe sheshjeve qendrore të qytetit. Numri i gjobave të vendosura nga policia bashkiake për parkimet e gabuara ka shkuar në 25 në ditë.